Mbrojtja e rore Ukrajinas të mëngjesin e të jentës ka rëzuar rreth 15 dron rus në Bikjev, tha Sergei Poko, kreu i administratës ushtarake të kryeqytetit Ukrajinas. Copat e dronve të rëzuara rani i qark të Kjevit, por si pas Popko nuk shkaktuan viktima apo dëme materiale. Sulmet ruse ndaj Kjevit zjatën të paktën 5 orë si pas autoriteteve ukrajinase, ndërko forcat e rore të Ukrajinas tanë se ka neutralizuar dron rus dhe në rajonet e Chernihivit, Poltavës, Çerkasit, Sumit dhe Vinicias. Ministria Ruse e Mbrojtjes në anën tjetër tha se 113 dron Ukrajinës rruzuan gjatë natës mbi rajonet e Belgorodit, Voronezhit, Kurskut dhe Bryanskut. Sipas Ministrisë Ruse, numri më i madh i dronëve, plot 73, u rruzuan mbi rajonin e Belgorodit. Ndërkohë agjencitë ruse të lajmeve shkruajnë se ka shkuar në 3 viktima dhe 24 të plagosur bilanci i sulmeve ukrainase të një ditë më parë mbi rajonin rus të Belgorodit. Shifrat janë konfirmuar nga autoritetet lokale për agjencinë e lajmeve TASS. Rusia ka nisur pushtimin në shkallë të plotë Ukrainës në shkurt të vitit 2022, ndërkohë që kohët e fundit Ukraina po ashtu ka intensifikuar sulmet e saj me dron në rajonet kufitare ruse.